është i vendosur dronë në aerë, mirë po nuk ka qenë kursin e mjënit që këta dronë t'i përdorim për të vëzhguar teritorit e vendeve tjera. Qënim kërësor i përdorimit të këtyre dronëve është vëzhgimi i teritorit të Republikës e Kosovës me qëllim në një farforme identifikimin në ku të rreziqeve dhe kërsnimeve për teritorin e vendit tonë, një vetëm të natyres njerëzore, por të fatkesive natyrore. Në këtë aspekt, normalisht, ne kemi edhe kapacitet të tjera të inteligencës që zhvillojnë aktivitete me qëllim grumbullimin informacioneve, normalisht edhe për teritorin për rreth kufirit me Republikën e Kosovës, sidomos kur kemi parasysh që... Edhe për teritorin për rreth kufirit? Kur ka rrezik dhe kërsnime nga i teritor, dhe ne e shohim rrezik dhe kërsnim prezencën e 28 bazave ushtarake dhe 20 bazave të gjandarmërisë 300 metra deri në 5 kilometra nga vija kufitare me Republikën e Kosovës. Mirë po, në asë një rast, njësi tona nuk kalojnë kufirin e Republikës dhe kapacitetet aerore për vëzhgim nuk e kalojnë kufirin e Republikës e Kosovës. Patëm një sulm të armatosur, pra terrorist, si që shua nga radojqi që mori përgjithsi dhe të tjerë, në qovë se sulmet tila mund të përsëriten dhe nga qeveria shpesh përthuhet se ka trajnime, ka tendenca që të përsëriten. Qka mund të bëjë FSK-ja në këto raste? Forca sigurisë së Kosovës gjithmonë është e gatshme për të realizuar tri detyrat në kuadër të misionit të saj, pra mbrojtjen e territorit dhe sovranitetit të Republikës, mbështetjen ushtarake për autoritetet civile dhe pjesëmorrjen në operacione ndërkombëtare. Në çdo rast kur cënohet integriteti dhe sovraniteti i vendit tonë dhe kur nga Forca e Sigurisë së Kosovës kërkohet që të angazhohet, Forca e Sigurisë së Kosovës është e gatshme që të kryej detyrat e saj. Dhe është e gatshme. Në Banjsk nuk keni qenë të përfshirë? Fatmirësisht, gjatë rastit në Banjsk, edhe pse cilësohet si sulm terrorist, me të vërtet ka qenë një organizim i mirëfillt, mund të themi para ushtarak, i përgatitur nga ekspertë dhe profesionistë ushtarak. Fatmirësisht, policia e Kosovës ka qenë mjaftueshëm profesionale sa të mposhtë këtë grup, ta detyroi të tërhiqet, një pjesë të tyre t'i vrasë dhe t'i arrestoj, dhe në përgjithësi ta dështoj operacionin e planifikuar të grupit të Radojqiç. Mirë po, është për të theksuar që dihet që në vitin 2013, qeveria të hershme e Kosovës, kryeministri, ka bërë një zotim, për mes cilit është zotuar që nuk do të ketë operacione të Forcës së Sigurisë së Kosovës në katër komunat veriore të vendit pa koordinim para prak me KFOR-in, pra nuk është letër që ndalën aktivitet të FSK-s, nuk është letër që ndalën prezencën e FSK-s në veri, është një zotim që zotohemi si vend që do të koordinojmë para prakisht me KFOR-in. Është tjetër çështje a pajtohem unë personalisht, apo qeveria e Kosovës me atë letër, edhe zotim me gjithatë në vazhdimësi, edhe nga kryeministri dhe nga unë dhe nga gjitha strukturat shtetërore, është theksuar fakti që do të respektojmë. Respektohet, edhe sot e kësaj dite. Po fundja është një... Pa koordinimi me KFOR-in, FSK-ja nuk intervenon në katër komunat veriore. Nuk intervenon në katër komunat veriore, mirë po, ne jemi të gatshëm, e kemi paraqitur këtë gatshmëri në shumë rastet e KFOR-i, sa ka pasur tension në veri, që të mbështesim trupat e KFOR-it, apo të zhvillojmë operacionin nëse kjo kërkohet nga ne edhe në pjesën veriore të vendit tonë. A i zotim, a ka dëmtuar në një fond Kosovën, apo nëse vlerësoni nga jo perspektiv kohore, ka qenë në regull? Pavarësisht perspektives kohore, vlerësoj që çdo zotim, ku ne e kufizojmë vetë vetën, sidomos në aspekt në sigurisë, është një dëm që i shkaktohet sigurisë e vendit, është një rrezik që mund të t'i paraqitet pastaj sigurisë e vendit, pra vlerësoj që me të vërtet, çdo kufizim që ne i bëjmë vetë vetës nuk është i mirë për vendin tonë.
cili është sot koordinimi me KFOR-in, e dim që nga komandantin, komandant ka njerë ka edhe sfida, se cili e ka metodën e vetë,